Elektra tani duke shumë simpatike. Faleminderit. Shumë seksi do thonë gjithashtu. Mashallah, mashallah. Nga këto, nga këto goca që veshin kështu çorapet e gjata deri këtu dhe këto fundet e kolegjit. Ku çfatët me? Rini o çuna. Edhe ç'keni, si është puna? Hiç ja, për si të kesh. Më s'na bëk, na Roza hë. Mbahet ta kesh dhe ti për si të kesh. Okej. Më tha mami para se të vije. Ha. Merë hurdhën e pjadhe Rozës, një Jasminës, një për vetë. Faleminderit shumë, mami e bën faktë krye porosin tënde. Për natë komshiu, si thot Rita Lati, dëngë, ja bëj komshiu, dëngë, dëngë, dëngë. Ja ku jemi këtu që shkëlqejmë. Atere, Elektra që po thoni me dashur nuk flas dot seriozisht me një hundë këtu pas kaq që po. Unë e vlerësoj shumë gjestin nga mamaja. Tani unë kam dëgjuar nga gjyshet që thonin që hudhrën fute në sytjena, po shumë e madhe të pa futu. Bë, jo më rëzë haje të në. Ja, e ngecëm, ja e ngecëm, e ngecëm. Do li qikë rezina, thuaj nëse këndë një fërkim. Bo, bo, bo. Së përët, hudhrat e mikrofonin së u vaposa tani, që keni këtu shqitan liqe që më ndonë. Një vajzë basiste në Shqipëri. A e di Shqipëria që është një vajzë basiste vërdal? Po, Treqëreku e di. E din Treqëreku? Tirana po njërë, e një ofim. Tirana e di. Qëra mund të më thuash për shëmbu për talentin tënë, si ke njësë, eksperienca jote, dy fjallë të shkurtra, bjeri shkurt zemra ime, sëpse njerëzit jam e bitur që dun të gjojnë t'i bish direkt e instrumentit. Po kam qënë ko karantine dhe do në më tapë një bandë. Me një shokun e klasë, të klasës, të gjimnazit. Akseli është bateristi bandës e përshëndesim. Akseli, të përshëndesim, Akseli. Të duam shumë.